Kafshatën e fundit, po del televizion, po thot kështu, kështu, ka do. Vrap, në Dardani banoj, një person ka mrri para meje, një ah. Skënder Krasniqi, ai me makinë, ka mrri para meje, kam shku aty në transfuzion. Edhe ka ardhë doktor Mazlum Belegu, edhe ata shumë mjekë aty erdhën, rinia, fëmija, ishte kohë, nuk mos gabosha, ka qenë para vjeshtës, me mangë shkurta, u dridheshin si thupra n'ujë që thojmë ne, pej frige, pej mërzie, tmerr që kishin pa. Pi thonë profesor, thonë profesor, thonë, ama një shtrat, i thonë francuz, me kam. Po. Bje më po ja po më gjak po ashtu. Qenë vitit, a më duket 81 apo 82, kur në Drenas bani autobusin ndeshje me tren. Mos gabosha aty në mytë dikun 17 persona. Wow. Shumica ka qenë nxënësa, të kthy prej mësimit në mramje, ka qenë që thëmë na popullit, ka der taksirat me hup jetën ata aty. Sot e kemi një mysafir që n'dash besoni, n'dash mos besoni, ka jep gjak rreth 100, jo rreth, po 137 herë. 137 herë. Ku? 137 herë, po më duket tepër shumë. Do më thënë, s'di a bojmë naj sen, përveç që marrim frymë dhe hajmë bukë ma shumë se kaq. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën shumë. Shumë faleminderit që më keni ftu. Kur ka ndodhë për herë të parë me jep gjak edhe qysh ki vendos, a ka tregu dikush, a veç ty ka lu rrugës ka spitali, ke thonë hajde po nalna, kur ka ndodhë kjo, qysh ka ndodhë? Sheqer, unë si djalë i ri i një të burgosurit politik, bir politik, për mos me dështu ose mos me dyshu shteti që nuk jam në parti ose si jam në Jugosllavi apo atëhershme, është dashur me i bë do lojna, do kfinta që mos me më kuptu që po punoj ilegalisht. Okej, e të kthehemi pra burgosjes politike. Atëherë, kur kanë qenë burgjet politike, zakonisht kanë ndodhur menjëherë mas luftës dytë botnore, që atëherë kur i kanë dërgu në Goli Otok, apo? Po. Në atë ishullin famkeq. Gjithmonë janë burgos shqiptar çdo herë, po, prindi jem është burgos 51-55. Po, që për qatë... E kështu që të ne... Kohën e Rankoviqit, a i bjen? Po, qashtu, se 64 ra Rankoviqi. Po. Për mos me ra n'dyshim shteti atëhershëm, unë e kam shku në aksion në Zagreb me brigadën Bora Ramizi u quante atëherë, 7 herë kam shku. Okej, t'ja shpjegojmë prapë shikuesve, se që edhe Erza për shembull që tanë s'e din, që janë aksionet. Të rinjtë atëherë, do më thonë të shkollave të mesme, edhe ma të mëdha, edhe ma të mëdha, kanë shku në aksione vullnetare, kur kanë pas me maru për shembull pezojmë kanalin Ibër Lepenc, ose një kanal tjetër diku, ose një Barbari në Zagreb është bo, është bo, është bo, bo, ajo lumi, shtresa e shtrati e lumit që e bo, e kështu që ka po, shumë aksione ka. Kur ka pas qësi intervenime dhe kur ka dasht fuqi e madhe punëtore, janë marrë studentat edhe ka pas edhe të shkollës të mesme, që janë angazhu në punë vullnetare edhe janë qujt aksione. Edhe kanë shku në aksion, bile unë kur kom qenë i vogël, po s'kom mri me shku në aksion, se tani u prish situata, e kom pas ondër me shku në aksion, se më tregojshin shokë që kanë kalu shumë mirë në aksion, se kanë qenë si me shku në kampet sodit, në trajnime, në seminaret ndryshme, po atër o dash me punu me tërnakop. Edhe pas ke qenë 7 herë në aksione. E aty kemi fillu me dhënë gjak, se brigada jonë e Kosovës gjithmonë ka qenë e para në çdo lami. Apo? Aty ka pas çdo lloj strukture që është evidente sot, sporte, dhurime gjakut, e unë kom diplomë për kamere, atje që kom marrë, Apo? po s'jam ky se kom të më të me të kom punë, ky shumë njerëz, e kështu që ka shumë tjera, aty të ne kom dhuru gjak. Po që me qenë i rregullt të standard, për mos me hup kurs, pyetjes tonë për përgjigjem, ka qenë vitit, a më duket 81 apo 82, kur në Drenas bani autobusin ndeshje me tren. Mos gabosha aty në mytë dikun 17 persona. Wow. Shumica ka qenë nxënësa, të kthy prej mësimit në mramje, ka qenë që thëmë na popullit, ka der taksirat me hup jetën ata aty. Edhe kam qenë në darkë të hëngër të që të lëzurën për ora 8. Pak para 8-ve. Po se në 7 e gjysë kanë qenë lajmet. Po ashtu. Kafshatën e fundit, po del televizion, po thot kështu, kështu ka do. Vrap, në Dardani banoj, një person ka mrri para meje. Një Skënder Krasniqi, ai me makinë, ka mrri para meje, kam shku aty në transfuzion. Edhe ka ardhë doktor Mazlum Belegu, edhe ata shumë mjekë aty erdhën, më ndeu, rinia, fëmija, ishte kohë, Nuk mos gabosha ka qenë para vjeshtës, mhm. me mangë shkurta, u dridheshin si thupra nuj që thojmë ne, mhm. pej frige, pej mërzie, tmerr që kishin pa. Mhm. Pi thonë profesor, thonë profesor, thonë, ama një shtrat, i thonë francuz, me kam. Po. Bje më thonë, po ja po më gjak po ashtu. Në korridor. Pi thonë, erni, qyr gjak, shqiptar dhe gjak lepri. Edhe kqyri. Edhe pej aty kurrë s'jam shku shtëmi. Edhe jam këshill themelues të shoqatës vullnetare, nismëtari i parë që e kom nisë me të ndjerin këtë Hysen Sadriun, mm -hmm. është Mazlum Belegu, ka, e, se të ka plishtë edhe emrat pe harroj, Hakif Hoxha, mm -hmm. është Agron Kërliu, mm -hmm. që i kemi nisë iniciativën edhe kemi firmu shoqatën. Mm -hmm. Është profesor Mehmet Halimi, Ylber Tufa, mm -hmm. është një dhush shumë e mashon, është i Mitrovicës minator. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Po tash, po, të të kur për me muë. Po mirë edhe unë... Sharti pari harroj sa pjesti, po të të vëjsh. Po. Ai minatori është ma shumë se shumë, dhe ka shumë njerëz hala që ka ma shumë. Mhm, mhm. Ka shumë ma shumë.